të shtunën me 31 mars nga ora 11:80 minuta është organizuar një protest tek tuneli Kalimashit. Ishin vetë qytetarët e Kukësit që kanë ndërmarrë këtë hap për të kundërshtuar vendimin e qeverisë shqiptare që vendosi taksa automjeteve për çdo kalim që bëjnë në rrugën e Kombit. Protesta u tha se është e hapur ndaj çdo qytetari dhe ishte pa ndikime partijake, siç kanë thënë vetë aktivistët dhe qytetarët e Kukësit. Ti themi ndal taksimit të padrejtë të rrugës së Kombit. Kjo taks dëmton të gjithë shqiptarët, në veçantë qytetarët kuksian dhe të Dardanisë, than aktivistët kryesisht nga Kuksi. Taksa e rrugës së Kombit ka shkaktuar pakënaqësi të mëdha qytetarëve, veçanërisht për tarifën e saj të tejet të lartë. Për këtë arsye, banorët e Kuksit në nivelin gjithsesi tek tuneli Kalimashit protestuan kundër taksës së kësaj rruge kyçe. Protestuesit e kanë shpërthyer kordonin e policisë dhe kanë arritur të kalojnë tek sportelet të cilat i kanë demoluar e më pas u kanë futur edhe flakën. Gjërona një orë është larg dhe është interesante që asë kush nuk e qanë. Qëfar të nga përvajlo për në e këshu edhe? Pa tjetër për të shqyrdu kërkesa tosë cilat i kemi botën në të një që përra një dhe. Protesta nisi e qetë, por devijoi në përleshje mes tubuseve dhe forcave të policisë, ndërsa